Të gjitha qendrat e votimit në qytetin e Gjakovës tashmë janë hapur. Ne ndodhemi në shkollën e mesme Kadri Kusari këtu në Gjakovë, në qendrën e votimit 0204C. Për të kuptuar më tepër detaje se si po shkon mbarvajtja e procesit zgjedhor, do të bisedojmë me menaxherën e kësaj qendre, Merita Bokshin. Atëra mund na tregoni se si po shkon mbarvajtja e procesit zgjedhor, a është hapur qendra votimit me kohë? Gjithçka është në rregull, kjo qendër votimit është hapur në ora 7, 7:15 vetëm kanë fillu votuesit e parë të votojnë. Sa vend votime janë gjithse në këtë qendër? 7 vend votime. Sa qytetarë kanë të drejtë vota? 6480 në këtë qendër votimit. Deri më tani gjithçka është në rregull? Gjithçka, po, gjithçka ka qenë në rregull. Edhe nga këtu një nga votuesi tregoi se çfarë ndryshime pret nga këto zgjedhje. Madje ai tha se mbase kjo mund të jetë hera fundit që voton, pasi që ndjehet i zhgënjur. Pres ndryshime më mirë por në njëri vot. Kupli më hin punë mas poje më pas punë mas poje më se. Kupli djem të ri e kën kretën shumë. Vin me dresh pjesë plaka në për katun. Edhe në për qytet çashtu. Inshallah tash bëhet mirë. Po sho zotën erdha dhe se tash, se tjetër se kom jetë marë më vëtuve, asë se kom jetë. Se bëllë me shtu me rana, ta u bon milaner dhe ati rap oplin. Menagjeria kësaj qendre Merita Bokshi tha që orve në vijim pritet që numri votuesve të rritet. Qendrat e votimit janë hapur nga ora 7 dhe do të mbyllën në orën 19:00.